Mirë mëngjes të gjithëve dhe mirë se erdhët në Vlogmas 25 dhe ky është vlogmasi i fundit për këtë vit. Edhe kaluam shumë mirë në këtë vlogmas, por ulova pak si shumë. Edhe rëndësishme që ja dolëm deri në fund me disa mungesa të vogla të vlogmasit, sepse kemi bërë ca mungesa, një 2-3 ditë kështu. Edhe 2 ditë më duket. Edhe kështu njerëz, tani do iki për në punë. Nuk kemi shumë punë sot, sepse nuk kemi lënë shumë orare, meqense ja krishtlindjet. Edhe neve normalisht që duhet të rrim në shtëpi dhe të festojmë me familjen. Edhe kemi marrë Claudia Morica Doreza, i morëm se kemi dhe sojnë tani dhe nuk duam t'i prishim. Kështu që është më mirë të vendosim Dorezat. Mirë duket. Si shumë. Trasha janë këta. Po janë gjithë si të më dhaja. Më jashtë ja? Më jashtë. Sëmë kemi porosit të kajo? Këtë djallit të dërnë i porosit se sëmë nuk e qenë pëllaj. Pa. Edhe kjo është masa më. Mirë më rrisë më rrja që keqë. Pak nga lëja më rrimë më mirë. Edhe... Edhe këshu, tani po ikim për të puna. Pastaj më vonë ndoshta dalim të blejmë disa gjëra që na duhen. Dhe ne do bëjmë fotot, do bëjmë edhe fotot që do t'i shikoni në Instagram, do të vim te Fema. Ne do pim ndonjë kafe, sepse normalisht do vemi direkt në shtëpi, kemi çfarë bëjmë. Kështu. Trafik check. Shumë trafik. Njerëz morën batanie, më në fund e gjeta. Edhe mora teke, po zhgoxha e madhe, e mirë e bollshme dhe është e bardh, akull e bardh. Edhe më pëlqen shumë si material. E ta mbajmë te salloni, do bëjmë fotot, po ta mbajmë te salloni dhe mbulohemi me të kur kemi sa tot. Bukur, shi sa bukur është ato dyja. Shumë bukur. Bukur shumë. Edhe bëri 10.000 lek, më lirë se në Jumbo. Nuk më pëlqen fare të bleja ti në Jumbo, se i kanë shtrenjtë edhe nuk gjen gjërat që duhen. Edhe 10.000 lek bëri, po shumë e mirë. E tani, sa është ora? Dhe më lejnë për qërek. Për pak do ikim edhe dentistin, dhe më edhe në gjysë se kam. Edhe, shumë që, do të ikim. Gjelim në makinë sot, duke. Ardë vërdalë në makinë. Njerës ka marrë këtu në Jumbo. A gjete? Po kishte, a dhe me t'i kalë zëku janë? Po jo për pem, mi do nga për gjatë tjetër. Përshëndetje. Ne tani do ikim në shtëpi, blevëm disa gjëra që na duheshin edhe për foto. Edhe do ikim në shtëpi përfundimisht se na ka katër, nuk na la lek në xhep. Do ikim në shtëpi. Për lek jam nish për ta. Edhe do t'ju tregojmë shtëpi se çka kemi blerë. Është ora 4, s'kemi ngrënë asnjë lloj gjëje, vetëm një kakao jam. Pak të qëfar bleva. Vajtëm dhe në Jumbo dhe në supermarkete. Kemi lëvizur shumë sot. Më marrë që ka do biskuve dhe atilar. Kanë përha për tanë atësh. Muchas gracias. Levëm patatina, lejtë, unë mora këtë lejtë i me rigonë, qipës me
Nuk e di. Me krip është? Me krip. Një patos. Mora marshmallow se do bëjmë kakao dhe do t'i vendosim këto. Edhe t'a bëjmë kështu si festive dhe do bëjmë edhe foto. Dhe mora dy të tila. Mora edhe një shlak që t'ja hedhim si për shlak që e t'kjo, po. Mora që t'ja hedhë si për kakao së kështu, të vendos dhe ato marshmallow të si për dhe del pak më bukur. Edhe një dekorative, doja me ngjyra, por nuk ishte vetëm kështu kishte, për t'ja hedhur si për dhe këto, të hollë kështu. Por nuk ishte vetëm kjo ishte. Nuk ishte gjen shumë gjëra për dekore këtu në Shkodër, për gjëra të bukura. Pastaj vajtëm në Jumbo, edhe moram, unë mora këtë gotën me këta ushtarët, janë shumë cute, kanë dalë shumë si dizajn këta. Edhe më pëlqen shumë, duket bukur. Kurse Claudia mori këtë gotën me drerë dhe morëm dhe dekorative kështu për të dalë fotot më bukur. Edhe tjetër morëm edhe biskota sa për foto, ndoshta unë kisha qef ta vendosja edhe në kakao, ta vendosja kështu në gotë duke i bukur. Edhe janë shumë cute, morëm një kështu me drerë. Kështu të regohet? Jo, së të regohet kështu kjo. Kështu një e kishen. A, kështu dreri. Morëm një kështu me drer, edhe morëm një pem. Se nuk gjetëm të tjera, se kujtua momentin e fundit, edhe nuk ishte të tjera, ishi shumë me figura, nuk nga pëlqeu as një, vetëm këto nga pëlqeven, edhe morëm dhe një pem. Edhe këto, shumë të bukura, më pëlqeni shumë. Dhe duam që të bëjmë pak fotot, do regullojmë pak vendin te pema, që bleva dhe batanin e bardh, ta shtrojmë te pema dhe do bëjmë atje fotot, do vëshim bizhamet dhe pastaj do regullojmë dhe këtej, do regullojmë dhe pak flokët, një qik make-up edhe jemi në rreku. Ku jemi këtu, unë kam veshur bizhamet, edhe do bëjmë foto tek pema, kam vesh bizhame të zeza me këto puplat kështu që kanë dalë shumë në moda një dhe ambi nuk e kam, por gjithsesi dhe të mbaj dhe qesh shumë, nuk para qesh shumë në foto, por gjithsesi nuk dhe qesh. Edhe Claudia e ka kështu të vishnje pap me pupla, edhe këtu kemi ring lighting që do fillojmë të bëjmë këtu fotot. Edhe do t'a regullojmë pak pjesën atje që do t'a shikoni se si do t'a regullojmë pak më mirë studion tonë. Baje, ri pak më e lirshme, baje kështu gotën, edhe ri pak më e lirshme. Si nga do t'a baje gotën? Gotën baje, baje ande nga nga ditë. Po e kisha dhe ujnë se të rapër, qik të ti edhe qik të varar për të rapër. Kam një pak flokët kështu? Ashtu, për shumë lëvizit. Vetëm kështu, mos dhe vetëm kështu. Flokët që nga pas edhe bëja dhe kështu. Okay. Ashtu, më li shmëri në video, në foto. Të ka malë sa li kështu si gungaq. Po pra, li si gungaq edhe li dhe kështu. I po, e tu më nuk në drej. Li kështu dhe bërë një pozicion kështu, tërkohës në zjerë këtë supin e në zjerë para. Ta një, ullë është dhe në shtesh, apo dhe përshën të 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 Ashtu. Ashtu. Super. Qatë pëjnë e kjeta, shikoj vetën e të pak. Hajde, shkoj të një. Putem qik në studio këtu. Shikoj. Guys, këtu jam unë, që unë i kam baruar fotot e mija, kjo është spondi
i studios ton, nuk kishim nevojë të venim në studio sepse ne kemi krijuar një studio. Njerëz unë jam ulur këtu tani te divani edhe por ja po shifja këto fotot për t'i postuar në Instagram e kështu edhe po vendosë që atë e dhe kështu se shumë e vështirë është ka pjesë edhe është ora diku tek 11 më duke po edhe unë tani do hedh videon e fundit të vlogmasit, shpresoj t'i jeni kënaqur shumë me vlogmasët që kemi bërë dhe tani do bëj një mbyllje dhe do shifemi në videon e radhës që ndoshta do jetë në 2023-in dhe unë do jem me dhëmë të ri. Ciao!